të shtëpisë, panon rrëvizëve, ja takuar me deputet e Partisë Socialiste, zonjën Albina Qëmbulla, e shëgjëru në këtari bashkisë, Muarem Rama, prefekt e Tibrës, në Zvetin Sheu, duke shfaqësuar para qytetarëve, si kur s'dini gjë, kur tërkohë vendimi është i datës 11/12/2018. Këto deklarata janë një mashtrim i pastër dhe që nuk garantojnë anullimin e procesit. Përfaqësuesit e mazhorancës nuk mund të luajnë të paditurit. Kur i gjithë dokumentacioni që firma ka dorëzuar në Shkodër është siguruar nga bashkia e Tibrës, nga prefektura e Qafës, cilë nga zyra e regjistrimit të pasurisë Tibër. Si nuk t'i ka gjë përfaqësuesit e mazhorancës, kur bashkia vetë ka patur përfaqësuesit e vetë në këshillin e basenit ujor në Tribur, si ka mundësi që përfaqësuesit e mazhorancës luajnë të paditurit, kur në këtë komision ka qenë pjesëmarrës i vllai deputet socialist Ulsi Manja, procedura korruptive e konsensionit e miratuar me datë 11/12/2018, celon drejt për së drejti interesit e mbi 3500 banorëve, Dibrat, dhe favorizon interesit korruptive të qeverisë Rama. Me këtë aktivitet janë të lidhur mbi 35 hotele, mbi 200 shtëpi prince, biznese familjare. Banorët e Tibrës e dinë mirë se nëse qeveria Rama do kishte qenë përgjeshme dhe dashamirëse me Tibrën, do i kishte anulluar edhe hecet e Shqipërisë dhe nuk do shkatërronte kanionin e Setës, ashtu siç ka thonë se do të anulloi hecet mbi Vjos apo ato të kanionit të Holtës. U bën fire institucionet vendore dhe qeverisë Rama të mos mendojnë se mund t'i mashtrojnë Tibranët përkohësisht, duke thonë se s'kishte informacion. Banorët e Tibrës presin anullimin e njëherëshëm të procedurës së koncesionit, për ndryshe s'do t'i ndalojnë protestat dhe do të identifikojnë me emër dhe me mbiemër mashtruesit që po shpronësojnë dhe po luajnë me jetën e tyre.